Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Pik. Për më shumë se 2 muaj, bulevardi në zemër të Tiranës është kthyer në skenën e një proteste që nuk po shuhet dot. Çdo mbrëmje qytetarë mblidhen me kërkesa që kanë kaluar prej kohësh kufit e një kauze të vetme. Nga kundërshtimi i projektit në Zvërnec, protesta është zgjeruar në kërkesa për më shumë transparencë, reformë politike dhe një mënyrë tjetër e qeverisjes së vendit. Por, qeveria nuk duket se dëshiron të tërhiqet, madje kryeministri me të tij ka vijuar agjendën institucionale duke mos pranuar asnjë prej kërkesave, madje duke dashur të fusë konfliktin mes tyre me ndarje në Flamingo e Korba. Në studio televizive ka rënë heshtja e temperaturave të larta, pasi deri më tani kishte kush të mbronte protestën e kush u financua për ta sharë denigruar atë. Ata pak tifos të zjarr të qeverisë preferuan të shkonin pas grupit të fundit. Shqipëria jon ka parë deri më sot të gjitha format e demokracisë, por a do të arrijë kjo lëvizje qytetare të farktoj sa duhet thuprën e drejtësisë për të detyruar të këqin qeverisës të ndërtojnë një shtet ku në fokus të jetë qytetari? E diskutojmë në vim me Haris Vongli, pedagoge në Mbretërinë e Bashkuar. Faleminderit që pranove ftesën, Haris, të jesh këtu. Faleminderit, kënaqësi. Dhe padyshim nuk mund të të lija vetëm nëse nuk do të shtoja në këtë panel Blet Kokën, një gazetar që i vetëm ka përkëdhelur dhe ka dal kundra më shumë gojve të shthurura se sa gjysma e deputetëve opozitar. Blet, faleminderit që pranove. Faleminderit. Duket mjaft interesante kur e shohim nga pak ekrane që e transmetojnë, edhe shumë frymëzuese për çdo që rrugton bulevardit të Tiranës për të parë nga afër se çfarë ndodh në ato protest, kush janë pjesëmarrësit, sa të pranishëm janë me rrymat e tyre Irani, Rusia apo shumë kusht tjetër, apo sa pak e shumë e duan Shqipërinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkimin Evropian. Haris, e nisim me gjinin femërore. Kryeministri nga pushimet e tij, çfarë duhet të mendoj për ata njerëz që dalin sonte në bulevard në një tjetër ditë? Tani në momentin e parë që unë pash fotot edhe videot e kryeministit që qarkullonin në rrjetet sociale për pushimet e tij, mendova në vendet perëndimore një gest i tillë apo pushimet e një lideri politik janë as pak të rëndësishme për qytetarët e atij vendi, por këtu bëhet e rëndësishme sepse është vetë ai dhe enturazhi i PR-it të tij që tërheq vëmendjen pikërisht me këto pamje. Nga një anë është, siç e thash, tërheqja e vëmendjes, pra nga kjo gjë e madhe dhe jashtëzakonshme dhe shumë e bukur dhe e veçantë që po ndodh në shesh, që është protesta gjithëpërfshirëse. Dhe nga ana tjetër tregon edhe një mospërfillje totale të tijën ndaj këtyre protestuesve, në sensin që juve vazhdoni të dini të protestoni, për më tepër të kërkoni dorëheqjen time, ai është krejt mospërfillës ndaj të gjitha pikave dhe më kryesores që është dorëheqja e tij. Në optikën time është për të ardhur keq që një vend që aderon të integrohet në Bashkimin Evropian të ketë një lider të tillë që për ditë duke folur për protestën ka ndryshuar armiku, po jo përgjegjësia. Dhe kjo është shumë e trisht, edhe unë si jo përfaqësuese e diasporës, por si një shqiptare që jeton në diasporë dhe e ka ndjekur këtë protestë nga fillimi, realisht mendoja se do ta shkunte jo vetëm keq politikën e keqe, pra keqbërjen në të gjitha instancat, por do të shkunte edhe të gjithë establishmentin 30 ca vjeçar të arrogancës që është në politikë fatkeqësisht në rritje. Por unë jam një mbështetëse e zjarr, do vazhdoj ta mbështes edhe kur nuk mundem të jem në shesh, unë vazhdoj të bëj ato videot e mia që kanë një qëllim të vetëm, çerrjen e propagandës. Duhet të dal pak më vonë aty. Blet, ndërkohë ti je nga ato fansa që çdo kush që të ndjek në rrjetet sociale e kupton nga zëllimin tënd përmes rreshtave që shkruan pas çdo tërheqje veshje që vjen nga Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara, nga çdo raport që publikohet, nga çdo rrugtim shtrembër që marrin anëtarët e qeverisë apo përfaqësuesit e mazhorancës në këto 2 muaj e kusur protest. Likështohesh që nuk ka ende një rendiment, nuk ka një kthes, nuk ka një ndrrim kursi nga ajo që po ndodh?
Mundoj që ka ndrim kurse dhe ka ndrim kurse shumë të rëndësishëm dhe sigurisht që kur flasim për reagimi i parë që na vjen mendje dëshira e madhe apo na shef apo Amerika, për atë që po bëjmë dhe atë që po ndodh shesh dhe vërtet është po. Amerika shef sepse vetëm para 10 ditësh, mos gabojmë 15 ditësh, u publikuar raporti vjetor i OSAC, që është raporti që Shtetet Bashkuara të Amerikës përgatisin për secilin vend sa i takon aspektet e sigurisë, aty ne pam që jo vetëm që na shikojmë, por shikojmë mirë mos atë që po ndodh kryesisht në shesh. Dhe Simon ka një fokus të qartë për që ka një protest që ndodh për një arsye, që për Shtetet Bashkuara të Amerikës është një protest që ndodh për korrupsionin, çka për mua është realisht qëllimi i vet protestës. Pra, sigurisht që është edhe për mjedisin, por është edhe për korrupsionin, sepse në fakt mjedisi si më thënë, rrezikohet nga korrupsioni. Dhe korrupsioni është ajo që rrezikon çdo lloj stabiliteti ose çdo lloj ekuilibri që ka një vend. Dhe fakti që Shtetet Bashkuara të Amerikës, institucionet e saj e njohin që ka një protest, që nuk është një protest arkaike, siç thotë Edi Rama, që nuk është një protest që është e subvencionuar nga shërbimet huaja, siç pretendon, ose shërbimet armike, siç pretendon Edi Rama. Fakti është konfirmuesi i asaj që po edhe kësaj here Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe pse në një farë mënyrë mund të kenë një lloj konflikti interesi te kjo protesta, përkundrazi e shohin e lexojnë shumë qartë protestën dhe janë aty. Dhe ajo çka është më e rëndësishme, sepse ti e bër pyetjen pra nëse un kam pritur një reagim më të madh apo më të vogël nga faktori ndërkombëtar. Jo. Un kam pritur që ata të bëjnë pikërisht atë që duhet bëjnë. Dhe e kam thënë gjithmonë, edhe në konfliktet thonëse që kemi pas gjithmonë, arbitrin e barabartë. Pra, unë nuk dua që ata të bëjnë as palë me protestën dhe as palë me qeverinë, sigurisht që jo. Unë dua që ata të vëzhgojnë dhe të kuptojnë realisht që qytetarët shqiptar nuk janë kundër investimeve tuaja, si afërmendsh nuk janë. Por janë aty sepse, si më thënë qartazi, zvërneci dhe jo projekti Kushner, siç mundohen ta pikturoj ose ta tashoj zoti Rama, sepse ashtu i konvenion atij. Është fakti Zvërneci nuk është se shqiptarët dolën kundër investimeve tuaja. Zvërneci është pika ku shqiptarët pan që për shkak se shteti përfshihet unilateralisht kundër interesave të tyre në një projekt të tillë, ata që zaptojnë pronën kanë të drejtë të dhunojnë jo vetëm qytetarët, por edhe policinë e shtetit. Pra, në atë moment qytetarët shqiptarë realisht u zgjuan nga një gjumë realisht do të thënë i gjatë. Dhe ti the që ke reaguar shpesh, unë kam pritur shpesh, unë që për 2013 kur zoti Rama ka vënë këmbë pushtet. E deri më sot kam pritur që të ndodhte pikërisht ajo që po ndodh në shesh. Dhe ajo që po ndodh në shesh nuk mund veç se të më ngazollë dhe mënyra se si po reagon opinioni ndërkombëtar, opinion që neve na intereson, bëj edhe SBA-ja, është fikse ajo që unë kam kërkuar. Mos na trajtoni profesionalisht, mos na trajtoni si njerëz që s'dim ndërtojmë demokracinë, thjesht shikoni, mbani shënim dhe mos u bëni palë. Mendoj që kjo gjë e ka ndodhur dhe lajm më të mirë përveç se protestës mund të konsiderohet kjo që sapo përmenda tani. E qartë. Më pëlqeu fakti që ne vërtet nëpërmjet asaj proteste po shohim më tepër presion ndaj qeverisë për korrupsionin e tepërt që duket se ka kaluar masat. Por kur ndërkombëtarët e thon këtë dhe kur shpresa e vetme e protestuesve, por dhe qytetarëve dhe ata që nuk protestojnë, se protesta nuk do të thotë t'jesh i pranishëm në bulevard, por mund ta bësh në forma të ndryshme. E presin këtë nga institucionet e drejtësisë, nga i spaku i famshëm që ne jemi investuar shpirtërisht kaq shumë, jo vetëm nga ana monetare. Këto ditë, si për çudi, një person i akuzuar për korrupsion del dhe fiton lirinë. Duhet të zhgënjehemi ne në këtë situatë? Shiko, ka shumë zhgënjime, por mendoj që ka një fitore shumë të madhe dhe për këtë do më lejosh citoj një kolegen tonë, mikën tonë nderuar, quhet Haris Vongli, të cilën ka thënë një deklaratë që është për mua shumë e rëndësishme për atë që ne kemi pritur nga qytetarët shqiptar. Harisi në intervistë në Euronews, mos gabojmë, ka thënë që pavarësisht numrit të vogël që mund të jetë në shesh, është fakt që cilido që ka qenë të paktën një herë në protest, sot është e certifikuar dhe verifikuar që ai është kundër qeverisë. Ose në rast se do bën, si më thënë, zgjedhje nesër, ai nuk voton më për qeverinë. Dhe kjo që thot Harisi është një vërtet shumë e madhe, e cila e konfirmon gjithë paranoja, gjithë frika e Edi Ramës. Pra, Edi Rama kur sulmon protestën në fillim dhe tashmë që po mundohet ta justifikojë, ta mbrojë, ta përktheli, po ju dëgjojmë, do bëjmë besën e tjerë, pa gjithë të përpjekje, të konfirmojmë pikërisht atë që thot Harisi. Rama ka mekanizmat e madhe, si janë sondazhet e famshme, që ai ka shumë të dhe di fare mirë që ajo që ka ndodhur në shesh ka krijuar një dëm të pakthyeshëm për atë që, si më thoni, ishte ëndra e tij për një pushtet shumë të afatgjatë, shumë më të gjatë se ky që ka. Dhe mendoj që lej më të mirë se kjo nuk mund të kishte. Unë nuk jam nga ata që dua të shoh njerëz në burg me qira fjala. Unë jam nga ata që dua të shoh institucionet të veprojnë. Unë jam nga ata që dua të shoh shtetin të rikthehet aty ku ka qenë. Dhe kur institucionet veprojnë, kur shteti rikthehet pa sa mund kthehet shteti i Shqipërisë aty ku ka qenë, nuk ka nevojë për burgje.
ka nevojë për filtrime të pasurive dhe kushdo që i ka vjedhur popullit shqiptar ti marrë pasuria. Mua nuk më duhet Edi Rama në burg. Më fal, një sekond. Ta them sinqerisht, unë jam kundërshtar i Ramës. Dhe kjo është një debat që do të thënë me që edhe njerëzit ta kuptojnë. Unë nuk kam gjë personale me Ramën, por unë kam personale me kryeministrin e Shqipërisë, i cili minimalisht shpërdoron ligjin dhe maksimalisht ka dyshime të forta se ka përfituar financiarisht nga paratë e mia. Dhe unë dua që paratë më kthehen. Dhe unë mendoj që mua nuk më shqetëson kur Spaku liron dikë, po mua jam shumë i shqetësuar kur Spaku, i cili është trajnuar për atë që në Shtetet Bashkuara të Amerikës quhet follow the money ose ndiq paran, nuk e shoh të bëj këtë gjën. Pra në vërtetë kemi Erion Velia në burg. Po Erion Velia sot është në burg për akuzat vogla, por ndërkohë shohim që slidhen drejt për drejt me atë. Dhe shohim që njëti njeri që ndërkohë akuzohet për akuza minore, i lejon vetes jo një po dy palë avokat, një nga Britania dhe një nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe pyetja që shtrojmë gjithë është, por nga burojmë gjithë të para. Sepse deri para 10 vjetësh Erion Velia thoshte që unë me bashkëshortin time kemi dërkuar që ruajnë ta lek aty. Pra ata s'kan para. Pyetja është nga burojmë të para. Kjo më shqetëson mua, sepse unë mendoj që këta njerëz, Edi Rama, Erion Velia, Ilir Beqa, Samir Tahiri, e gjithë Belinda Balluku, këtë duash ti përmendi, mendoj që këta janë ca hajdut ordiner, të turpshëm, të cilët në vestën e pushtetit dhe votës qytetare kanë vjedhur dhe vazhdojnë të vjedhin qytetarë shqiptar. Dhe kjo gjë është bërë shumë e zakonshme. Burgu për mua nuk i rohet askujt. Ama paratë e vjedhura të gjitha duhet kthehen. Dhe unë mendoj që më shumë se sa fakti që lirohet apo futet dikush në burg, më shqetëson fakti që ajo është procesi i kthimit parasë vjedhur tek qytetarët mungon dhe është alarmi më i madh se sa futja në burg, sepse shpesh herë burgu është përdorur si armë politike dhe unë kam thënë këtë dhe është bërë debati i madh për Sali Berishën, para mua nuk më intereson përdorimi i drejtësisë si armë, se gjithmonë kjo ka drejtësi dhe veta. Por ama, momentin që këtyre njerëzve që akuzohen, u gjenden u sekuestrojnë pasuritë, të cilat ata nuk e justifikojnë dhe ka kaq shumë mekanizëm për të ndodhur, atëherë po unë them kjo është drejtësia. Bëjnë burg, pastaj është çështje tjetër. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe etj, kështu zgjidhen gjërat. U merren parat, pastaj burgu është një gjë që nuk i intereson askujt. Kështu që mendoj që kjo është një gjë që mungon ke drejtësia dhe mendoj që më shumë se sa u fut Saliu apo Rama në burg, mendoj që ka një mekanizëm që na premton që edhe sikur këta të futin në burg, ajo që është dëm i madh, që është vjedhje qytetarëve shqiptar, vjedhje parave, nuk garantohet se do kthehet. Lekët nuk janë. Përgjegjësia është ajo që duhet të përcaktohet nëpërmjet instancave gjyqësore apo nëpërmjet thirrjeve në bulevard? Përgjegjësia nëpërmjet instancave gjyqësore dhe thirrjeve në bulevard. Pra shqiptarët, siç e thotë edhe Bledi, ky efekti wow i politikanëve që më në fund po përfundojnë në burg, në vetvete më duket sikur media është që e shet atë si një efekt të jashtëzakonshëm, po në fakt shqiptarët ndihen optimist për faktin që politikanët po vijnë përpara përgjegjësisë, përpara drejtësisë dhe burgu nuk është në fakt absolutisht asgjë për sa kohë nuk sekuestrohen paratë, sepse i bie që çdo politikan si Ilir Beqa apo Erion Veliaj që është në paraburgim, pra është ende i pa dënuar, çështja i shurtohet, mund të dali shumë shpejt dhe në fakt nuk i është sekuestruar pasuria. Nuk është kjo faktori që ndëshkues që duhet të sjelli drejtësia. Pra nuk ndodh kjo në Perëndim. Në Perëndim, nëse ti ke bërë korrupsion, nëse ti ke shkelur kushtetutën, ti largohesh përgjithmonë nga jeta politike dhe mbart jo një stigma, po ti mbart një mungesë profesionalizmi që ti nuk mund të kthehesh më të bësh punën që mund të bësh. Madje dëgjova para ca ditësh kryetarin e Bashkisë së Ersekës, Erionin, i cili sugjeronte se kryeministi i ardhshëm do të ishte Erion Velia. Domethënë kjo është absurde. E them, është kthyer në Kosovë, duket është 2024. Po, era parë që unë e pash në sensin që po ta pyesësh sot ai nuk i përmend as emrin. Në sensin që në shoqërinë shqiptare apo në radhët e tyre, pra politikanët, e kanë krejt normale të mendojnë se pasi ti vuan dënimin, apo pasi ti je shpallur dhe dihesh nga shoqëria mbar që je i korruptuar kokë e këmbë, nuk ka problem sepse bën burgun dhe mund të kthehesh, mund të rehabilitohesh në jetën politike, por kjo nuk është ose minimalisht edhe po su rehabilitohesh është kthyer ideja që për 5 milionë euro po mund ta bëj kushdo burgun. Kjo sepse është pikërisht kjo, si më thon, fakt kjo është sa çështje ironike është dhe shqetësuese sepse efekti është ky që po them unë. Pra fusim ca njerëz në burg, ama asgjë nuk preket nga pasuria.
Ndërkohë ata Dhe kjo duhet të ndryshojë, Po jo, kjo është thelbi. Kjo është këtu është institucioni, këtu ka dështuar institucioni. Sepse deri sot mendoj që institucioni thjesht është ka ushqyer si gojën politike ose nevojën politike të njerëzve që ndoshta mund të jetë edhe reminiscencë e dikurshme që të fusim sa më shumë burg, po s'ka rëndësi që ham, ndërkohë që mund po them edhe njerëzit duhet të kuptojnë që nuk është drejtësia ajo që fut në burg. Drejtësia është ajo që sekuestron pasuritë të cilat nuk justifikohen dhe që qartazi janë pasuri të vjedhura nga paratë e qytetarëve shqiptar dhe që i kthehen për na. Ose ka ushqyer opinionin publik që ne i kemi dënuar dhe kjo nuk është drejtësia që ne duam, pra drejtësia duhet të jetë mbi gjitha e qëndrueshme. Ndoshta sepse narrativa që është përdorur deri më sot ka qenë pikërisht kjo që populli të presi më shumë këtë dhe jo të bëhet drejtësi, kurse thot Bledi që në fundit gjërat të shkojnë aty ku duhet, shteti të forcohet, e drejta të jetë ajo që prevalon edhe gjithçka tjetër. Po mendoj që të gjitha institucionet po bëjnë shumë marketing në mënyrën se si funksionojnë. Sepse dua ta mbyll me protestën, jo të mbyll protestën, por diskutimet për të. Ajo që kemi vënë re që në fillim ka qenë pikpyetje të shumta. Ndikuar pse jo edhe nga ajo që thuaj lart e poshtë nga mazhoranca se kush e organizonte, cilat ishin personat e përfshirë e gjithçka. Por kjo nuk është protesta e parë me cilën përballet kryeministri Rama. E kemi parë në të hershme Sali Berisha i zhvillonte pothuajse çdo muaj në bulevard të njëjtat protesta gati, me zëra që i listonin nga fillimi deri në fund të gjitha dredhit apo keqbërjet e një kryeministri dhe qeverisë së tij. Pse kjo protest pati një ndikim ndryshe tek një kryeministër i cili ndonse nuk reagoi në formë drastike ashtu sikur se kërkohet në bulevard, por gjithsesi duket që lëvizjet edhe fjalimi i fundit që mbajti para pushimeve kishte atë ndjesinë në një njeriu i cili e kupton presionin që po i bëhet dhe duket që do të derivoj problemin që ka. Tani protestat janë të ndryshme, janë partijake, janë dhe politike. Ato protesta që thriste opozita me gjithë të drejtën e saj ishin protesta partijake që trajtonin dhe domethënë ngriheshin, krijoheshin, thirreshin në shesh protesta për arsye politike. Kurse kjo protestë nuk është thirrur nga askush, kjo është protestë e qytetarëve që është thirrur nga korrupsioni, nga keq qeverisja, pra është Rama që ka thirrur këtë në mënyrë indirekt këtë protestë. Po duhet të jetë gjithmonë një nismëtar, sepse ajo që lind sot si dyshim dhe që duket sikur ka turbulluar të gjithë ujin e pastër të kësaj proteste është fakti kush e nisi dhe pse, sepse ne dimë që mes ton nuk ishim gati askush të ngrihej. Domethënë edhe ajo indicie që na jepte Sali Berisha, po cila do parti që ngrihej në protestë. Mos harrojmë Adriatik Llape ka ndenjur 2 muaj i vetëm përpara kryeministrisë dhe askush nuk ju bashkua. Jemi në të njëjtën periudhë, nuk ka kaluar më shumë se një stin. Në përgjithësi, shqiptarët janë të lodhur nga politika. Pra, po ta shohësh, po të paralizosh Shqipërinë dhe vendet tjera të Europës, këtu është në mënyrë masive pushtimi i televizioneve dhe opinionit publik me politikën. Nga mëngjesi deri në darkë, këtu flitet vetëm për politikë. Ishte Bledi, unë ta them me sinqeritetin shumë të madh. Duke qenë se kam bërë zapping çdo lloj televizioni, që kur ka filluar protesta e deri më sot, unë kënaqesha kur në ekranet televizive, sikurse janë ekranet të mëdha si Top Channel, Euronews e shumë të tjera, shija Blet Kokën, i cili dilte aty dhe numëronte faktet, sillte detaje, nuk bënte lidhje, nuk donte të teçonte gjithmonë shigjetën tek ata që nuk ishin aty, sikurse bënin të gjithë. Unë jo më kote përmenda edhe aty. Sepse në këto media tona jemi mësuar të shohim analistë të paguar, disa papagaj që duan të përfitojnë nga mazhoranca dhe bëjnë sikur i dalin asaj në mbrojtje në ditë të zeza, por më shumë gatarrojnë punën se nuk din ta bëjnë si duhet. Prandaj këtë dua të them. Ka gjithmonë një pikë ulmore pra Erion, dhe ky ishte kulmi. Pra filloi për mua ka qenë shokuese pamjet në zvërnesa të qytetarit që u tërhoi zvarr nga forca policore, do thosha private. Ndërkohë që nga gardi janë ndej. Nga gardi tjetër ishin rojet dhe policia e shtetit që bënin sehir dhe unë mendoj që ne kemi paragjykuar gjeneratën Z edhe Alfa. Pra unë mendoj që janë të rinj të jashtëzakonshëm që nuk duan ta lënë Shqipërinë, nuk duan të largohen. Nëse unë jam larguar për 1001 arsye sepse nuk kam gjetur veten aty ku do doja të isha në mënyrën time kam luftuar, ata janë persona që kanë vendosur të qëndrojnë në Shqipëri dhe ta tentojnë në këtë mënyrë, pra ta rrëzojnë qeverinë dhe janë ngritur në protestë mbas pafund paragjykimesh. Mendoj që është
protesta e tyre, janë të rinj që duan Shqipërinë dhe janë të rinj që nuk duan asnjë parti politike që t'i thrasin në shesh. Kjo nuk do të thotë që partitë politike, pra partia më e madhe opozitare dhe gjithë partitë e tjera të vogla nuk i kanë të drejta thirrjet apo çështjet për korrupsion apo të gjitha shkeljet e ligjit që kanë përmendur, sikurse Bledi që del flet gjithmonë dhe përballet me lloj-lloj analistësh me argumenta që jo vetëm që nuk qëndrojnë, po nuk e di se si marrin guximin t'i artikulojnë, duke mbrojtur, pra duke bërë avokatin e djallit, dhe është e jashtëzakonshme që ti kesh ata përballë dhe ti kundërshtosh se si mundet të mbrosh të pambrojturën. Kjo protestë është e gjithë kategorive. Në këtë protestë kanë dalë familje me fëmijë të smur, kanë dalë pensionistë, kanë dalë të rinj, kanë dalë pedagog, kanë ardhur diaspora. Pra kjo protestë është e përhapur gjithandej dhe për herë të parë është e kundërta asaj që thot maxoranca dhe Edi Rama që ka një efekt negativ në turizëm. Jo, është hera parë që Shqipëria po njihet në botë. Pra, i bashkohen. Është hera parë që ka pasur efekt jashtëzakonshëm, jo vetëm brenda edhe jashtë. Dhe ka pasur këtë efekt pikërisht sepse është një protestë gjithëpërfshirëse dhe nuk më pëlqen fare kur thonë jo nuk do të jetë politike, mos e bëni politike. Jo, gjithçka do të jetë politike për sa kohë problematikat janë politike dhe kërkojnë zgjidhje politike. Nuk mund të flasësh për korrupsionin e qeverisjes dhe mos bësh politik. Se do bësh politik, do ta ngresh zërin, do kërkosh ndryshim politikash, ndryshim anullim ligjesh, ndryshim kushtetute, figura të reja pse janë politik. Pra, çdo qëndrim është politik për sa kohë problematika është politike dhe i bëj thirrje të gjithëve mos të intimidohen fare, jo vetëm në studio televizive, po as në shesh kur i anatemojnë apo i drejtojnë gishin që ju po merren me politik. Po, të gjithë kanë të drejtën të merren me politik dhe shumë mirë që ka ardhur koha të merresh me politik edhe kur partitë nuk janë nismëtarët e një proteste, pavarësisht se të gjitha partitë opozitare kanë bërë një punë shumë të mirë për mendimin tim. Që kanë çuar përpara drejtësisë dosje që nuk ka guxuar askush më t'i çojë më përpara dhe mendoj që të vazhdoj protesta është akti politik më i ndershëm që mund të ndodhi këtij vendi për të arritur qëndrueshmërinë në të gjitha instancat e shoqërisë. Bled, pse pati kaq shumë skepticizëm fillimisht për protestën? Po sepse domethënë kjo është një protestë që askush nuk e priste që është e vërtetë, është një protestë që doli jashtë parashikimeve. Edhe sepse në first place, në moment parë, edhe ajo që ndodhi në Zvërnec, vërtet ishte e rënd, por gati ishte normale në anormalitetin e shoqërisë shqiptare, sepse kjo kishte ndodhur edhe në Rjoll. Ndodhur edhe në ato ditë parë që qarkullonte edhe një video diku në Durrës, ku dy persona dy djemë të dhunonin një çift moshuarish. E kupton dhe kjo, dhe si më thon ky lloj dhuna dhe arroganca dhe gjithë kjo, si më thon, pamundësia e shtetit ose bashkëpunimi i shtetit me të fortët kundër të dovë gati u bë si normë, ishte normale. Pra, ishim në fazën mirë kujt i bie. Edhe inshallah jep Zoti gajret. Ndërkohë, me sa duket, është ajo që njihet në gjuhën popullore pika që derdhi gotën. Pra, ishte një moment që në aty u ndosh, sigurisht që ato kompani, ato shoqëritë, organizatat e OEF-s të Green që ishin që e dëshmuan ngjarjen dhe që e ngritën zërin, kanë efektin e tyre dhe kanë joshur. Por kjo ishte një protestë e cila po të shikosh ndryshe nga herët e tjera, ndryshe nga protestat që janë po kaq i përmendëm me drejtë protestat opozitës, por që përgjithsisht më shumë se sa për të galvanizuar qytetarë, shpeshherë vetëm gjë që arrin të galvanizojnë janë mbështetësit e tyre ose se që një ndryshe militantët. Kjo është një protestë e cila për mua goditi dhe zgjoi intelektualët e vendit. Pra një shtresa e mesme, sepse të gjithë pan atë që kemi thënë që po donin që prej kohës protestave të Unazës, pastaj me shemin e teatrit, me dhunën që ushtrua tek bulevardi i Ri sa tek 5 majit e tjerë që një ditë kjo gjë do t'ju vjerë në shtëpinë tuaj, dhe kam përshtypjen që realisht ajo që ndodhi në Zvërnec ishte një zim për gjithë pjesën intelektuale të shëndetshme të shoqërisë, për të kuptuar që realisht kjo ishte pika që ka derdhur gotën, dhe nëse nuk reagoi edhe kësaj here, realisht nuk ishte më kthim pas. Dhe ishte pika e moskthimit. Dhe fal Zotit, pjesa e shëndetshme, ajo që do duhet jetë gjithmonë aktive, dhe që nuk duhet presim për mendimin tim 13 vjet për të zgjuar, por që gjithsesi më mirë vonë se kurrë, u zgjua dhe ai zim, si më thën, është dhe ai zim i dhunshëm gati, është mendoj dhe arsyeja pse protesta ka zgjatur kaq shumë.
pse protesta nuk e ka humbur për asnjë moment tharmin e vet, pse protesta i ka vënë në vështirësi të dyja, si më thon, forcat kryesore politike, sigurisht mazhorancën, sepse e shef që kjo protestë po shënon, ka shënuar dhe do të shënoj pas një lloj diskutimi fundin e pushtetit saj, por edhe është edhe një këmban për opozitën dhe për sigurisht për partinë e madhe opozitare, sepse me sa duket, ne e theme drejt, aty artikulohen të gjitha denoncimet, tezat që ka bërë opozita. Me qira fjalë për ligjin 1024 ka qenë opozita, Partia Demokratike që ka çuar në gjykatë kushtetuese. Nuk pati atëherë reklamime të tjerë. Por fakti që s'ka patur reklamime, prap sigurisht një opozitë duhet ta kërkojë llogarinë tek vetes, sepse duhet kuptojë që ndoshta ka ardhur koha të gjendë një mënyrë e re komunikimi dhe qasje me qytetarin, sepse kjo që ka ndodhur deri tani nuk është mjaftueshme. Unë shpresoj shumë që kjo gjë të bëhet dhe të kuptohet mirë. Por unë kuptoj një gjë nga protesta dhe shpresoj të mos jemi gabuar, që protesta është politike, por protesta për mendimin tim ka qëllim jo vetëm të rikthej institucionet, që është shteti. Po unë nuk shoh që protesta të ketë qëllimin të shëm institucionet politike që janë partitë aktuale. Pra protesta di fare mirë që Partia Socialiste nuk zhbohet nga protesta, por pa diskutim protesta di fare mirë që Edi Rama mund të ikë si kryeminist nga protesta. Dhe protesta nuk ka ndërmend të zhbojë realitetet politike, të cilat duam neve. Por ka frymëzuar, sepse protesta ka bërë që dhe brenda Partisë Socialiste të ngrihen zëra që më përpara nuk ngrihen asnjëherë. Dhe tek Partia Demokratike ka patur gjëra. Pra, po ta shikosh, mendoj që të dy partitë, po dëgjoni të gjithë partitë, ka një moment, ky protesta është për një moment reflektimi, e cila nuk ka ndërmend t'i asgjësoj, ka ndërmend t'i çliroj, t'i demokratizoj, t'i riorganizoj dhe t'i bëj funksionale. Pra t'i bëj ashtu siç kanë nevojë qytetarët të jenë ato. Pra jo zëgjinizimi i forcave politike, me gjithë pa respekti fare për personazhin fjalë po doni apo sarajzimin e gjithë to. Pra, ne kemi arritur në pikën që sot në Partinë Socialiste ka njerëz që janë prestanome të bandave kriminale për të patur ata prezencën e tyre në parlament. Kjo gjë nuk ka ndodhur, ne kemi dëgjuar prestanome në ekonomi, po të ketë prestanome, pra deputet që vënë emrin e tyre si kosh votash për bandat kriminale. Kjo është shumë. Dhe që të krenohen me këtë, pra që të kenë arrogancën që kjo nuk është absolutisht asgjë. Budalloku nuk ka fuqi, aty u përnesh limiti për ata starti. Kështu që kjo është problemi i tyre, por ama problemi i tyre, problemi jon fillon kur ky kosh pleresh, këta prestanome ngrihen edhe na bëjnë moral dhe votojnë dhe votojnë për fatet tona, për koncesione 30-40 vjeçare. Keni vënë re çfarë ndodh në Shqipëri sot? Kjo qeveri, ndryshe nga edhe Enver Hoxha kur bënte planet që e zotronte të gjithë Shqipërinë, i kishte plane 5 vjeçare. Këta japin koncesione 25 vjeçare, 35 vjeçare. Që nuk kanë asnjë të drejtë, as ligjore dhe as morale ta përcaktojnë fatin e Shqipërisë për 35 vjet të varfër. Ta sigurisht dhe Einstein të ishin dhe të zgjuarit e dynjas që parashikonin kohën, nuk mund të lejonin vetes të lloj arrogancë. Pse e kanë bërë? Sepse 13 vjet shoqëria, pjesa shëndoshe e shoqërisë duhet reagonte dhe duhet të jepte mesazhe, ka çeduar. Sot është të zgjuar dhe ky është një lajm mirë, i cili, si më thënë, e para lajm mirë për shoqërinë, por nuk është lajm i keq për forcat politike, të cilat duhet të reflektojnë. Lajmi i keq vetëm në këtë vend është pa për Edi Ramën dhe ky është pa diskutim lajm i mirë për shqiptarët. E qartë. Mirë, po forcat politike duket se e kanë ruajtur qetësinë e tyre, kanë dashur të presin çfarë do ndodh nga protesta për të vijuar pastaj aksionin. Pse e them këtë? Sepse në këndvështrimin tim, më korrigjoni nëse doni, të gjitha partitë politike opozitare do mund të organizonin dhe të bëheshin pjesë e kësaj proteste në forma nga më të ndryshme. Pa u dashur në fund të fundit të ngrihet një flamur apo një logo e secilës prej partive. Kur shihja përballjen përpara parlamentit të protestuesve me forcat policore, forcat e rendit, automatikisht pyesja veten, po ku janë militantët demokratë që deri më dje bënin të njëjtin funksion dhe kërkonin qytetarët i mbronin? Pse sot nuk i pash ata të arrestuar mes atyre forcave? A duket sikur Partia Demokratike, shumë mirë e tha Bledi, forca më e madhe opozitare, sepse asaj duhet i kërkojnë llogari të parës, të mbante një tjetër qasje më pro kësaj proteste, apo duket se u tkurr nga ato thirrjet Berisha-Hamburg që bëhen në Bulevard Haris? Tani, Berisha-Hamburg, Gram-Hamburg, mendoj që në kohët që jetojmë, secili protestues ka të drejtën e vet të shprehet në një mënyrë të caktuar, sepse sigurisht është i lodhur me kastën politike. Me atë që unë kam vënë re, është partitë politike opozitare, të gjitha i kanë kërkuar militantëve
të tyre të bëhen pjesë e protestës. Dhe ne, të paktën njerëz që janë aty për ditë në shesh, jam e bindur që shohin fytyra të njohura demokratësh, të Partisë Mundësia, të Lapaj, pra siç e thash, kjo protestë vjen në forma nga më të ndryshmet. Dhe nuk është vetëm sheshi, është një protestë që ka vrar frikën. Dhe po të shihnin atë që ndodhi në përplasjen e policisë me qytetarët, ishte komplet jo në proporcionalitet, pra përgjigja e policisë ndaj protestuesve. Dhe kjo është një tjetër tregues i arrogancës të jashtëzakonshme, se në fundit, siç tha Bledi që në 2013 unë gjithmonë kam menduar që kur do të vijë ajo dita që të ngrihen shqiptarët, unë sa herë që shoh ato pamjet policisë me qytetarët, them kur do t'i lënë, pra kur do të çarmatosen figurativisht nga pozicioni që ata mbajnë si ruajt. Mendoj që munden dhe duhet ta bëjnë, dhe unë i bëj thirrje, i kam bërë gjithmonë thirrje, dhe kjo nuk është vetëm për policinë e shtetit. Se në fundit ata janë njerëz dhe fakti që ata nuk reagojnë dhe nuk bëhen palë me protestuesit është sepse në Shqipëri ka arritur frika për bukën e gojës, frika për humbjen e vendit punës, pikërisht sepse arroganca e kësaj qeverie ka arritur në linçim, ka arritur në përndjekje, në agitacion, propagandë, pra ka punonjës që paguhen nga taksat e shqiptarëve në institucionet shqiptare dhe lokale dhe qendrore kudo në Shqipëri, që paguhen për të parë sa like, sa follow, sa share, sa komente ti ke bërë. Dhe policia nuk është përjashtuese e kësaj. Pra, hap pas hapi shihet, kemi parë dhe figura që vajza ka protestuar, babai ka qenë në forcat e rendit. Për mendimin tim duhet vi dita që policia të bëhet palë. Dhe unë mendoj që shteti atje do të bjerë. Mjekët të bëhen palë. Administrata publike të bëhet palë. Ka shumë nga administrata publike që kanë dalë, por që nuk janë figura publike në sensin që nuk janë drejtorat përgjithshëm apo nuk janë zëvendës ministra, por jam shumë e bindur që dhe ata në heshtje protestojnë, sepse nuk ka mundësi që një popull i tërë, ose po themi po marrim shifrën me të cilën krenoi Rama, më kanë votuar 800.000, nuk ka mundësi që 800.000 persona të bëhen palë. Nuk janë palë, janë persona që kanë frikë të humbin vendin e punës. Dhe fatkeqësisht ka dhe një shtresëzim të shoqërisë, që ka dhe një banalizim të atyre që unë i quaj patronazhist, kanë qenë në komunizëm dhe vazhdojnë të jenë, sepse fatkeqësisht komunizmi krijoi njeriu i ri dhe njeriu i ri ishte patronazhisti. Pra, ne kemi pasur edhe tema që në Bienalen e Venecës kanë mbrojtur fëqinjësinë, pra si një vlerë të shoqërisë që për mua nuk ka qenë fare vlerë. Pra ti e mbaje derën hapur se kishe frikë mos përgjonte komshiu, ndërkohë që ti ishte bër armik me vllajin që ta kishin internuar për qëndrime politike. Pra, në Shqipëri njeriu i ri ka bërë atë që nuk duhet të ndodhte. Të kesh frikë nga të tut, të kesh frikë, pra ti të jetosh për një bukë goje, të jetosh me frikën për të humbur vendin e punës, dhe kjo gjë duhet të luftohet. Dhe un kam vite që këtë artikuloj dhe i bëj thirrje policisë shtetit, mjekëve, administratës publike, mësuesve. Nuk mund të jesh mësues, edukator i ciklit të ulët, i ciklit 8 vjeçar, i ciklit mesëm dhe të jesh patronazhist. Nuk shkon të jesh arsimtar, ti jesh dije dhënës dhe ti jesh patronazhist, pra kur del ministrja të bëj takime me drejtorat e shkollës, ti të shkojë ajo videoja në grupe dhe ti të fillosh me komente, ti bësh elozhe ministres apo pushtetit. Kështu që të gjitha këto me thirrje të partive opozitare apo jo, janë individ të cilët duhet të dalin, dhe demokratët duhet dalin, dhe socialistët duhet dalin, dhe qendra e djathtë e majt, të gjithë duhet të dalin, sepse në fundit kjo është edhe për më tej. Kur ne mos jemi më, duhet t'i lëmë një trashëgimi brezit tashën, dhe kjo trashëgimi është sustainability, qëndrueshmëria, dhe në Angli dhe në Francë. Po nuk po marrim këto vende se gjithmonë thonë Haris pse i krahason. Po tani ne atje aderojmë të shkojmë, sigurisht që do t'i krahasoj. Po marrim dhe vende të rajonit, janë vende që kur Kroacia për shembull, kur ikën dhe vjen qeveritari X apo Y, nuk lëkundën shtyllat janë aty. Shoqëria, ligji duhet funksionoj pavarësisht kush është në pushtet. Dhe kjo është ajo gjë që ne duhet të arrijmë. Kjo duhet të jetë gjë kryesore. Ligji duhet funksionoj. A jemi në kushtet ku funksionon ligji sot? Sepse më pëlqeu shumë ajo që the,
që arriti të mposhti frikën, të nxjisë guximin ku çdo kush sot është i lirë të thotë atë që mendon. Mirëpo, gjatë 2 muajve të protestës kanë pasur zhvillime të tjera. Ka shkuar përpara projekti për paketën e maleve, kryeministri madje shkoi atje ku një vit më parë kishte bërë kërdin me prishje dhe u dha lejen që të bënin projektin e parë, resortin e parë turistik. Reforma territoriale shkon përpara, ku duket se zemëron edhe të tij jo vetëm ata që nuk e kanë votuar në zgjedhjet e 2025-s apo 2 vite më herët, dhe këtë javë një tjetër gjë është ajo që duket se nxeh gjakrat. Aeroporti i Vlorës, koncesioni më i madh ndoshta i këtij lloji, shkon drejt anulimit të paparashikuar. Për të cilën do paguajnë shqiptarët. Si gjithmonë paguajnë shqiptarët. Pra dua të them, nëse nxiti njerëzit të reagojnë, uli nivelin e frikës në venat tona, çfarë i ndodh kësaj qeverie që duket se gjithashtu po merr revansh për të ecur më shumë përpara? Unë shpresoj që në shtator do ketë një rindezje në sensin jo vetëm të numrave, sepse njerëzit janë edhe në pushim, është verë, por priten konferenca të intelektualëve, janë nënshkruar një sër peticionesh në mënyrë të vazhdueshme, shumë pedagog, mjek. A mendon ti se Rama ka frikë nga peticionet? Jo, Rama Fuga më tha një gjë shumë interesante. Mos prisni nga intelektualët të bëjnë luftë. Intelektualët janë qenie të brishta, të cilat kanë vetëm formën e të lëçiturit më shumë të zhvilluar se sa pjesa e luftës. Po, edhe ajo formë proteste është. Pra, mjaftojnë që intelektualët të artikulojnë atë që vërtet po ndodh në vend, dhe unë mendoj që dhe paketa e maleve dhe koncesionet dhe çdo gjë që shkon keq në këtë vend do të zhbëhet në momentin që kjo qeveri do të bjerë, sepse kjo është e keqja, është fillesa. Pra sepse ti the që pavarësisht protestës paketa e maleve po vazhdon, ai që unë e quaj aktrim dhe e turpshme për ato pak qytetarë sa me bindur që kanë shkuar me punonjës administratës publike me veten në theth, nuk kanë qenë të gjithë vendas të thethit, nuk janë marrë individualisht. Po ishin të importuar nga sa më thare Mariana Koçeku, nuk do mend që është ashtu, dhe është aktrimi i radhës, se nuk habitem fare për sa kohë kjo që po ndodh me aeroportin e Vlorës prap do të penalizojë taksa paguesit shqiptar. Ne pikërisht për këtë duhet të ngrihemi derisa kjo qeveri të zhbëhet, sepse paketa e maleve është pasqyrë e kësaj qeverie. Projektet, ajo Albanian Files, që është paketa e maleve herë 10, është pasqyrë e kësaj qeverie. Pra, në Albanian Files ke pasur projekte arkitekturore të realizuara pa u bërë ligji, dhe ligji është bërë mbrapa që ka favorizuar, si të themi, ka legjitimuar këto shkelje flagrante të përmbajtjeve brenda atij libri. Të gjitha këto do të zhbëhen dhe duhet të zhbëhen kur kjo qeveri të bjerë, dhe prandaj të gjitha forcat duhet bashkohen, të gjitha forcat, të gjitha kategoritë, të gjitha besimet, të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen në botë, që të zhbëjnë atë që është në fakt thelbi i problematikës, që është Edi Rama dhe qeveria e tij, sepse peshku qelbet nga koka, dhe të gjitha ata në radhët e qeverisë së tij janë pasqyra e Ramës, dhe në momentin që ikën ai dhe ikin ata, kjo mendoj që do të bjerë. Po kësaj qeverie më sa duket nuk po i qelbet koka, por po i shkulen pendët, është bërë si ai struci që mbetet i zbathur në fund. Edhe sa duhet të ndodhin akoma, Bled, derisa kjo qeveri të bjerë të Haris? Shiko, do të kemi parasysh një gjë që është instaluar për 13 vjet nuk shkulet kollaj, por mendoj që procesi është procesi i asaj që ndodhen është faktikisht dekompozimi real dhe politik i qeverisë. Qytetarët do të jenë sigurt që kjo që ka nisur dhe kjo që po bëjnë është gjë më e mirë dhe është e vetmja recetë për të arrozuar atë që për mua është regjim. Pra është një regjim në forma të tjera, një regjim që korrupton, një regjim që vjedh, një regjim që bën si kur ndërton, por në fakt shkatron dhe akaparon pasuritë të qytetarëve shqiptar. Dhe boll shikojnë se çfarë ndodh, për një qira fjalë qytetarët shqiptar të dinë që tendrat tani, jo vetëm tendrat që i jepen private, por edhe menaxhimi i tendrave, pra do të bëhet nga një privat. Pra praktikisht shteti heq dorë nga atë që për cilën paguhet, të menaxhohet, bëj transparencë për paratë të qytetarëve shqiptar. Sot ne i marrim paratë të qytetarëve shqiptar, i japim një privat, i themi bëj ca tender aty siç mendon ti dhe me kë mendon ti, dhe na jep neve shërbimet. Pra jo vetëm PPP i bie kjo gjë. Pra duket që qeveria, dhe unë shoh një qeveri e cila po vepron në nxitim për ta thelluar akoma dhe më shumë handikapin në raport me të lishme dhe me të moralshme, sepse unë mendoj që këta e din fare që sa më i madh zullumi,
ndoshta aq më e thjeshtë dhe aq më kollajshme rrugdalja. Pra ata duan që qytetarët shqiptar thonë aman, vetëm ikni se po ua falim të gjitha. Ndërkohë që mendoj që të gjitha këto gjëra që u bëhen po shënohen në defter dhe një ditë secili prej tyre duke nisur nga ai që është në krye në Sorrel, do japin llogari, do paguajnë. Kjo është pak po e sigurt. Por që unë mendoj që kjo është rruga më e mirë, është rruga që kam kërkuar gjithmonë, pra unë, si më thon, po flisi po dëgjoja pak harësim për kryengritje për ato që në fakt më shumë duken si grusht e shteti se sabotimi i policisë. Se ke parasysh, pra ta them drejt, unë nuk shoh asgjë shqetësuese kur polici mbron, po themi, shtetin ose mbron ato që është akoma në shtet. Thjesht problemi është kur polici për të mbrojtur nga veza një politikan i turret me shkop gome qytetarit. Sepse këtu jemi tek ajo që quhet në shtetin modern reciprociteti. Pra, shkopi gomës nuk mund të jetë i barabartë me vezën. Uji me gaz lotësjellsi nuk mund të jetë i barabartë me domaten. Dhuna dhe arrestimet nuk mund të jenë të barabarta me sharjet dhe ofendimet në Aeron Braçës. Pra, këtu nuk ka reciprocitet. Po pra, kur unë them që polici duhet të bashkohet, them që polici nuk duhet të ekzekutoj urdhrin që merr, në sensin që ai është urdhëruar të gjuajë me gaz, ai thotë, unë nuk e bëj këtë, unë e lëshoj këtë që duhet të hedh ty në sy, ti po deshe më pushon nga puna, po deshe mos pushon në këtë. E vërtetë është, po unë kam dëgjuar të shumë histori për shembull nga profesionet, të cilët shpesh herë policët kanë urdhra për të vepruar shumë herë më egër se sa i shohin e besojnë ose jo, dhe ata nuk e bëjnë këtë gjë. Ata po ka një lloj frenimi nga vetrat e policisë dhe nga ata që janë shefat e tyre, pra ju të gjithë janë maskarinë siç ato që hanë me të drejtë me vezë syve, ka dhe aty, por realisht ne po shohim, si më thon, që zakonisht regjimet në fundet e tyre, ose siç është një shprehje që 10 minuta derisa para se të rrozohet çdo regjim duket i pathyeshëm. Ky lloj regjimi po tregon me nervozitetin e vet, me arrogancën dhe me dhunën që përdor ndaj domatës dhe ndaj vezës, që si më thon kjo ka qenë jo as kryengritje, as armatosur, as jo. Qendresa qytetare edhe aktet si më thënë shpërfilli që vinë nga qytetari ndaj pushtetarit janë ato që e zhbëjnë dhe çmontojnë regjimin. Mendoj që kjo gjë ka nisur, kjo gjë nuk do të jetë e largët dhe si më thënë, mendoj që kushdo që është pjesë e këtij procesi në shesh, në mendim, me mbështetje kështu, do të ndjej veten që siç do thoshte Edi Rama, ditën kur në vendosin fatet e Shqipërisë, ai ishte nga ana e durë e historisë. Ka zhvillime në gusht apo ndryshim ofiqesh qeverie në shtator? Mendoj që asgjë që bën Edi Rama, po ta shikoni, pra edhe kur del me brek, ai që ka dalë pa brek në plazhet e Francës në Shqipëri, nuk është se po bën më lajm, sepse unë shoh që shumica e shëndetshëm qytetarëve shqiptar nuk presin asgjë më nga Edi Rama. Pra, edhe sikur të çmendet, edhe sikur dalin nu, do të bëj çfarë do, pra nuk është se ka më në pritshmëri, është njëri që i ka mbaruar narrativa politike dhe kjo shikohet edhe nga mekanizmi propaganda si është i vjetër, është nuk ka impakt, nuk është më konsiderat dhe po ta shikoni ai ti duhet çdo ditë prodhoj gjëra të reja për të tërhequr vëmendjen, por duket që si më thon ata që janë shesh, ata që ka qenë shesh edhe pse nuk vinë më, si më thon nuk është se presin më gjë nga Edi Rama. Ka vetëm një pritje që po e bëri mirë, po se bëri do duhet gjeni një mekanizëm tjetër, që është largimi i tij, dorëheqja ose largimi. Unë mendoj që ai vështirë se do dorëhiqet, por unë mendoj që shtatori në gusht tani, por edhe në shtatorën pas, do krijohet një lloj presioni, sidomos nga brenda Partisë Socialiste, i cili në mos do ta sprovojë me votë në parlament, si më thënë, do ta detyrojë të dorëhiqet. Kjo quhet pjesë negocimi që për neve ka pak apo as pak rëndësi. Rëndësishme është që të çlirohet, si më thënë, kuçedrat hiqin nga burimi dhe ujë të rrjedhin, sepse pastaj gjërat shkojnë në vendin e tyre. E qartë. Faleminderit të dyve që ishit. Faleminderit Haris, faleminderit Edi dhe suksese. Faleminderit. Ndërkohë qëndroni me ne, se vetëm pas pak do të diskutojmë një dilemë të madhe. Nëse janë protestuesit në bulevard ata që i kanë dalë kundër Edi Ramës dhe Sali Berishës, apo këta të dy kanë bashkuar forcat kundër protestuesve. Dashamir Shehi ndodhet me mua, na ndiqni vetëm pas siglës.